Vjen një ditë dhe e kupton që gjithçka çfarë kalove paska pas një arsye. Paska pas një arsye për të formuar personin që ti je sot. E di që nuk ka qenë e lehtë, e di ta besoj. Po të gjitha dallgët e jetës, të gjitha zhurmat, të gjitha lëndimet, ty nuk të rrëzun, ty të kanë bo biles edhe ma të fort. Ti mundesh sot të qëndrosh në kamët e tua dhe të thush, unë ia dola, unë ia dola, sepse forca ndodhet brenda meje. Dhe prandaj edhe ti mundesh.